Schon der die Misere Kanal in und YouTube Live Show begann. Verpasst du viel und du hast ja die mit Like Videos. Der passt weiter klicken und Button Subscribe, was man sieht. Was haben wir schon Video oder Show Videoship da? Fall ihm in David. Përshëndetje shqipe, sot do të flasim për Kozak Braçë, një ndër personat më të adhuruar në Instagram. Kozaku më njëherë pas publikimit të këngës së parë të quajtur Bandat, e cila u prit shumë mirë nga publiku duke kapur edhe 2 milion views në YouTube, Kozaku, duke shijuar suksesin e këngës së parë, më njëherë ka filluar gjërimet e këngës së dytë, e cila duket se është një super mega luks. Si të shikoni dhe në video, Kozaku ka shumë makina luksoze, duke firuar që nga Ferrari, Lamborghini dhe Mercedes-Benz. Kozaku në Instastory-në e tij ka publikuar dhe disa video ku tregon dhe tekstin e këngës së tij, duke i kënduar ato vetë, por edhe duke shfaqur disa momente kur është duke xhiruar klipin. Le t'i ndjekim. Nasë të dytë me kile, pa të pak e maj makine, rakë su manine, duve sa dhe në line. Pa të pak e maj makine, rakë su manine. Ishte e gjitha në lidhje me këngën e re të Kozak Braçën. Mos harroni të lini një koment duke shprehur mendimin tuaj në lidhje me këtë video. Por mos harroni të jepni dhe like videos të klikoni butonin subscribe bashkë me ikonin e zilës për sa më shumë video rreth showbizit shqiptar.